Zëvendësministre e Punëve të Jashtëm të Kosovës, Liza Gashi, në një intervistë për gazetën kanadeze, The Hill Times, kërkoi nga Kanadaja mbështetje për rrugëtimin e Kosovës drejt integrimeve euro-atlantike, përfshirë anëtarësimin e vendit të vogël në Partneritetin për Paqe, që sipas saj do të shënonte një hap të madh drejt anëtarësimit në NATO. Kanadaja ka qenë një mbështetëse e madhe e pavarësisë së Kosovës, rrugëtimit të Kosovës drejt integrimit, por ka ende shumë për të bërë, deklaroi zëvendësministra kosovare, duke theksuar njëkohësisht se Kanadaja mund të mbështesë përpjekjet e Kosovës për të anëtarësuar në Këshillin e Evropës, në të cilën Kanadaja është vëzhguese. Gashi konsideroi se Kanadaja mund të luajë një rol mjaft pozitiv dhe në procesin e dialogut për normalizimin e marrëdhënieve ndërmjet Kosovës dhe Serbisë në ndërmjetësimin e Bashkimit Evropian, duke qenë anëtare Grupit Shtatë bashkë me Francën, Gjermaninë, Italinë, Japoninë, Mbretërinë e Bashkuar dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Rruga drejt normalizimit midis Kosovës dhe Serbisë është diçka që Kosova e dëshiron dhe sigurisht që partnerët sikurse Kanadaja e mbështesin, nënvizoi Gashi, duke shtuar se Serbia refuzon të ecë përpara në zbatimin e marrëveshjeve të arritura në kuadër të dialogut në kujdesin e BE-s. Në të njëjtën kohë ajo shtoi se dëshiron që Kanadaja t'i kushtojë vëmendje rajonit. Ajo që ne i kemi kërkuar Kanadas dhe miqve në mbar botën është që të shkojnë përtej dhe të fillojnë të mendojnë për masa ndëshkuese ndaj Serbisë. Nëse ka diçka që kemi mësuar për pushtimin e padrejtë Ukrainës nga Rusia dhe luftën e vazhdueshme, është se më shumë të lëdhatohen autokratët, aq më shumë autokratik bëhen ata, potencoi ndër të tjera Gashi. Zëvendës kryeministra Gashi qëndroi për vizitë zyrtare në Kanada ku zhvilloi takime e diskutime mbi bashkëpunimin bilateral, rajonal dhe zhvillimin ndërkombëtar, por edhe për çështjet e sigurisë rajonale, ekonomisë e tregtisë dhe bashkëpunimin kulturor mes Kosovës dhe Kanadas.